I nderuar kryetari i ardhshëm, Bajram Rexhepi, komunës së Tetovës, i nderuar Faton, shoku i jon, sekretar gjeneral, shef shtabi gjeneral, i nderuar Bartës Kliste, doktor Asaf, të nderuar të pranishëm, i nderuar deputete, të nderuar partner të koalicionit AKI, të bezëlidhjes AKI, të nderuar kandidat për Këshill Komunal. Ne sonte do bëjmë promovimin, prezentimin e programit zgjedhor. Është një program që është shkruar duke ndëgjuar çdo lagje, çdo cep të Tetovës, nga takimet dhe vizitat që kemi pas me këshillat vendor, me grupet tjera të ndryshme të interesit, është përpunuar domethënë nga ekspert. Ne jemi mirënjohës dhe falenderues ndaj të gjithë atyre që kontribuan për të shënimin e këtij programi. Jemi mirënjohës ndaj gjithë strukturës të AKI-s që mundësuan domethënë takimet të realizohen me kandidatin dhe me kryetarin e ardhshëm zotri Bajram Rexhepi dhe shpresojmë dhe besojmë se ky program që do të prezantohet sot ashtu edhe do të realizohet çdo pikë përpresje. Unë ju falenderoj, nuk dua ta zgjati më tepër, tani ftoj të prezantoj programin kandidatin dhe kryetarin e ardhshëm të komunës së Tetovës zotri Bajram Rexhepi. Mirëmbrëma të gjithëve, të dashur qytetar, të nderuara media, të nderuar kandidat për këshilltar të komunës së Tetovës. Sot jemi këtu për të ndarë me ju vizionin tonë për Tetovën e së ardhmes së Aleancës Kombëtare për Integrim. Por para se të filloj prezantimin e prioriteteve të programeve për 4 vjeçarin e ardhshëm, do dua që edhe një herë të prezantoj ekipin fitues, respektivisht listën e kandidatëve të Aleancës Kombëtare për Integrim për Këshillin Komunal të komunës së Tetovës. Bartës i listës do jetë doktor Asaf Abdurrahmani, pastaj Arlind Murtezani, Belinda Amiti, Abdullah Alili, Murtezan Lika, Florina Mehmeti, Berat Murati, Valdrin Islami, Zehra Musai, Kujtesa Bajrami, Florin Limani, Gzima Heredini, Ujkan Rahmani, Besjan Ibrahimi, Kaltrina Velia, Liridon Disha, Vjolca Fetaj, Arxul Beari, Beza Abdi, Altuna Mehmedi, Fisi Drizi, Aldina Abazi, Drin Ismaili, Lavdrim Huseini, Imera Lili, Birsen Jonuzi Rustemi, Petrit Bajrami, Rinora Shakiri, Sakip Loki, Ezana Bexheti dhe Olti Esati. Të nderuar bashkëqytetar, 4 vitet e fundit e kanë kthyer komunën tonë në një vatër të pazareve të fsheta dhe të korrupsionit të organizuar. Pasuria publike u vodh, ndërmarrjet komunale u privatizuan dhe qytetari u la pas dore. Kjo epokë mbaron me 19 tetor. Ne do të angazhohemi për një Tetov të re, të pastër, pa korrupsion dhe me 100% transparencë. Një qytet ku në qendër është qytetari dhe jo interesi i ngushtë personal apo partijak. Programi jon zgjedhor nuk është një listë premtimesh boshe, por një plan konkret pune me objektiva të matshme. Në themel të tij janë 3 shtyllat të rëndësishme kryesore, domethënë zhvillimi urban dhe infrastruktura, zhvillimi ekonomik dhe arsimi, si dhe administrata digjitale e hapur për qytetarët. Shtylla e parë, zhvillimi urban dhe infrastruktura. Tetova ka jetuar mbi një plan urbanistik të vjetruar që nga viti 2003. Kjo ka sjell kaos ndërtimor dhe humbje zhvillimi. Ne do të miratojmë planin gjeneral urbanistik për periudhën 2026-2036 me ekspertizë vendore dhe ndërkombëtare. Në këtë bazë do të ndërtojmë edhe një qytet të gjelbërt, modern dhe të jetueshëm. Një projekt madhor është transformimi i kazermës në një qendër institucionale dhe një park qyteti. Mbi 190.000 metra katror hapësirë publike do të kthehen në shërbim të qytetarëve, të institucioneve të përqendruara në një vend, do të thënë edhe komuna, gjykata, policia dhe një park funksional i qytetit për sport dhe rekreacion. Do të ndërtojmë gjithashtu parqe të reja për gjatë lumit Shkumbin, mbi varezat ortodokse,
në oborat e shkollëve dhe do të mbjellim mbi 10.000 fidane në 4 vitet e ardhshme. Transporti do të modernizohet me linja të reja transportit urban brenda zonave të qytetit dhe midis fshatrave dhe gjithashtu edhe në qytet. Ndërmarrja do të furnizohet me minibus të ri, të përshtatshëm për qarkullim efikas, si dhe me aplikacion digital, përmes të cilit qytetarët do të mund të shohin oraret në kohë reale, të marrin informacione mbi vonesat të ndryshme në linja dhe të japin komente për përmirësimin e shërbimeve. Infrastruktura rrugore është themeli i një qyteti funksional. Prandaj, prioriteti jon është modernizimi i plot i rrugëve kryesore dhe lidhja e tyre me fshatrat përreth. Ne do të përfundojmë dhe modernizojmë bulevardin Blagoja Toska në të 2 drejtimet, nga shkolla e mesme tekstile deri te rreth rrotullimi në rrugën e Ilindenit dhe nga ana tjetër deri në lagjen Drenovec. Do të vazhdojmë rrugën industriale në drejtim të fshatit Poroj për të krijuar një korridor ekonomik dhe qasje më të shpejtë për bizneset dhe qytetarët. Një tjetër prioritet është edhe hyrja në qytet nga drejtimi i Gostivarit. Kjo hyrje nga rreth rrotullimi pranë Universitetit të Evropës Juglindore deri te pikpagesa do të bëhet rrugë me 2 drejtime dhe standarde të plota. Do të ndërtojmë parkingje me kate dhe një sistem smart parking me senzor dhe pagesa digitale. Do të ndërhyjmë gjithashtu në rrugët historike dhe turistike të qytetit tonë. Rruga që çon te kalaja e Tetovës do të rikonstruohet e tëra, duke e bërë këtë monument historik më të qasshëm për qytetarët dhe vizitorët që do vinë ta vizitojnë. Një tjetër projekt madhor do të jetë zhvillimi dhe rekonstruimi i rrugës së Banjës. Ne do të synojmë ta shndrojmë këtë rrugë në një zonë tërheqëse për ecje, ciklizëm dhe rekreacion aktiv. Përgjatë saj do të vendosen pajisje sportive, ndriçim modern, ulse dhe hapësira për aktivitete fizike. Kjo rrugë do të kthehet në një kursi shëndeti për të gjithë grupmoshat. Gjithashtu do të intervenohet në çdo lagje, fshat, vendbanim dhe në të gjitha pjesët e komunës së Tetovës, duke realizuar projekte rrugore me standarde dhe me të gjitha fazat e realizimit të një infrastrukture moderne dhe efikase. Një nga problemet më të mëdha të qytetit ton është mungesa e hapësirave të parkimit. Tetova sot është një qytet i bllokuar. Plani jon është i qartë. Ne do të ndërtojmë parkingje me kate në disa pika më të ngarkuara të qytetit. Në kazermën e qytetit do të ndërtohet një parking me kapacitet për 1000 vetura, ndërsa pranë policisë, gjykatës themelore, drejtorisë së librave am, tregut të grave, komunës së Tetovës dhe qendrës sportive do ndërtohen parkingje me kapacitet për nga 600 vetura. Por nuk do ndalemi këtu, ne do të aplikojmë edhe konceptin e smart parkingut përmes senzorëve dhe kamerave inteligjente, qytetarët do të shohin në kohë reale ku ka vende të lira dhe të kryejnë pagesën përmes celularit pa humbur kohë. Kontrata aktuale me kompaninë private Zaubermacher është e dëmshme dhe e padrejtë. Ne do të angazhohemi që këtë kontratë ndërpresim dhe të kthejmë shërbimin e pastrimit të qytetit dhe trajtimit të mbeturinave të ndërmarrjes publike komunale në suazat të komunës së Tetovës. Kjo do të thotë më shumë automjete për transport të mbeturinave, çmime më të arsyeshme dhe shërbim më efikas, si për zonat urbane, ashtu edhe për ato rurale. Të njëjtën do ta bëjmë edhe me kontratën e dëmshme të privatizimit 15 vjeçar të ndriçimit publik nga një kompani private dhe menaxhimi i ndriçimit publik përfundimisht do t'i kthehet komunës së Tetovës. Do të aplikojmë për programe në Komisionin Evropian dhe do të bashkëpunojmë me organizata ndërkombëtare si UNDP dhe UNOPS për të modernizuar shërbimin e kësaj ndërmarrje. Sa i përket rrjetit të ujësillësit, zgjidhja jonë është e qartë. Do të ndërtojmë rezervuar të rinj, do të zëvendësojmë gypat e dëmtuar dhe do të krijojmë një sistem monitorimi digital për rrjedhën dhe cilësinë e ujit të pishëm. Përveç kësaj, do të përmbyllim projektin më të madh IPA për prej 33 milion eurosh që ka të bëjë me zgjerimin e kanalizimit dhe ndërtimin e impjantit për trajtimin e ujrave të zeza, konkretisht për lagjet Reçice Vogël, Reçice Madhe, Poroj dhe Xhepçisht. Projekt të cilin udhëheqësia aktuale e tanishme e ka dështuar tërësisht.
Tetova ka qenë penk i kontratave të dëmshme me operator privat, si në ndryshimin publik, ashtu edhe në rrugë. Ne do t'i japim fund këtij modeli. Koncesionet e dëmshme do të ndërpriten dhe paratë e qytetarëve do të kthehen në komunën tonë. Për këtë do të themelojmë ndërmarrjen publike rrugët e Tetovës, misioni kryesor i së cilës do të jetë projektimi, mbikëqyrja dhe realizimi i punëve infrastrukturore. Kjo ndërmarrje do të menaxhojë ndryshimin publik, do të ndërtojë dhe riparojë rrugë dhe do të kujdeset për mirëmbajtjen e tyre, si dhe do të përpilojë plane detale urbanistike për të gjitha bllokët urbane në komunën tonë. Përmes saj do të krijojmë një mekanizëm më transparent, më efikas dhe më të drejtë për menaxhimin e fondeve publike, kështu që qytetari do të di se ku shkon çdo denar i tij dhe do të përfitojë direkt nga shërbimet cilësore të cilat do t'i ofrohen. Tetova nuk mund zhvillohet pa fshatrat e saj. Për fat të keq, gjatë këtyre viteve, zona rurale janë trajtuar si periferi të harruara nga institucionet komunale. Ne do të angazhohemi për një zhvillim të barabartë mes qytetit dhe fshatrave, që do të thotë asfaltim të rrugëve dhe rrugicave rurale, furnizim me ujë të pishëm, trajtimi i ujrave të zeza dhe i mbetjeve. Do të vendosen linja të rregullta transporti për banorët e fshatrave, diku i lidhur ngushtë me qytetin tonë. Po ashtu, do të zhvillojmë turizmin malor në fshatra, me shtigje për ecje, shtigje për bicikleta dhe turizëm të qëndrueshëm. Shtylla e dytë, zhvillimi ekonomik dhe arsimi. Tetova do të bëhet shtëpi për investitorët, do të themelojmë zyrën e investimeve dhe zyrën për BE, për të tërhequr fonde evropiane dhe ndërkufitare. Do të krijojmë gjithashtu zyrën për diasporën, që lidh bashkëqytetarët tanë jashtë vendit me komunën tonë. Për herë të parë, Tetova do të ketë një akselerator për startupe dhe për hapësira coworking për të rinjt. Kjo është një platformë për idetë e reja, për krijuesit dhe profesionistët e lirë. Në arsim, ne dimë se baza e zhvillimit është shkolla. Do të depolitizojmë të rësisht arsimin, duke i kthyer stabilitetin dhe meritokracinë. Do të krijojmë zona të sigurta shkollore me monitorim 24 orësh në bashkëpunim me policinë e Tetovës. Do të rikthejmë shkëlqimin e gjimnazit Tetovës dhe do të lidhim shkollat profesionale me tregun e punës. Do të ndërtojmë shkollë të re në lagjen Dardania, 2 çerdhe të reja dhe palestra në shumë shkolla të qytetit. Çdo vit do të renovohet një numër i caktuar institucionesh arsimore. Do të krijojmë laborator, kabinete artistike dhe terene sportive multifunksionale. Mësimdhënësit do të fuqizohen përmes Akademisë së Mësuesve të Tetovës, me trajnime të rregullta dhe kushte më të mira për punë. Do të hapim qendrën komunale për të këshillimit si për prindërit ashtu edhe për nxënësit. Teknologjia do të hyjë fuqishëm në arsim. Laborator programimi, robotike, bibliotek digjitale, platformën Tetova Edu, klasa të mençura dhe qendër inovacioni edukativ. Edukimi pra do të jetë i personalizuar, gjithëpërfshirës dhe i orientuar drejt praktikës. Të dashur qytetar, Kodra e Diellit nuk është vetëm një vend i bukur për ski apo për shëtitje, ajo është pasuria jonë më e madhe natyrore dhe ekonomike, që për fat keq është lënë në mëshirën e fatit, me infrastrukturë të vjetruar, pa vizion dhe pa menaxhim. Ne propozojmë një kthes të madhe, modernizimin e Kodrës së Diellit në një resort turistik 4 stinor, që do të shndrojë Tetovën në një qendër turizmi malor për të gjithë Ballkanin. Kjo do të bëhet me partneritet me operator ndërkombëtar, me përvojë në menaxhimin e qendrave turistike malore. Do të vendohet në funksion gondola apo teleferiko me kapacitet shumë të madh për transportin e turistëve. Tek teleferiku dhe në kuadër të Kodrës së Diellit do të ndërtohen parkingje me kate, do të zgjerohen parkingjet ekzistuese në Kodrën e Diellit, si dhe në hyrje të saj do të ndërtohen së paku edhe 3 rrugë hyrëse për qasje më të shpejtë dhe më efikase të vizitorëve. Gjithashtu, në bazë të planit zhvillimor, do të jepen leje ndërtimi për më shumë se 20 hotele të reja dhe do të bëhet rinovimi dhe adaptimi hoteleve dhe kapaciteteve ekzistuese. Por, më e rëndësishmja është ndikimi ekonomik. Çdo investim në Kodrën e Diellit kthehet shumë fish në qytetin tonë, në rajonin e Pollogut, por nga kjo do të përfitojë
i gjithë shteti. Tetova do të përfitojë jo vetëm ekonomikisht, por edhe në imazh. Kodra e Diellit do të kthehet në markë ndërkombëtare, e cila tërheq vizitor, investitor dhe dashamirës të natyrës. Në vend që të shkojmë në jashtë për të shpenzuar paratë tona, do të kemi turistë që vinë këtu për të shpenzuar paratë e tyre në qytetin tonë. Ky projekt do të ringjallë Tetovën, po llogon, por jo vetëm, sepse çdo euro i shpenzuar në Kodrën e Diellit kthehet shumë fish për ekonominë e Tetovës. Ky është modeli ynë i zhvillimit, ta shfrytëzojmë pasuritë tona natyrore për të gjeneruar punë, mirëqenie dhe krenari për qytetin tonë. Sporti dhe kultura do të marrin vëmendjen që e meritojnë. Stadiumi i qytetit do të ndërtohet me standarde të UEFA-s. Do të ndërtojmë terene të hapura sportive, qendër multifunksionale dhe do të nisim maratonën tradicionale Tetova Vrapon. Do të krijojmë amfiteatër të hapur, qendër kulturore rinore, orkestrën e qytetit dhe do të rikthejmë festivalet tradicionale Shari Këndon dhe Vera e kulturës tetovare. Shtylla e tretë, administrata digjitale dhe transparente. Do të kemi buxhet hapur me konsultime qytetare dhe platformë online, tatime të drejta dhe lehtësime për familjet dhe bizneset. Do të rrisim të ardhurat të komunës dhe do të ulim borxhin përmes disiplinës sonë fiskale. Shërbimet komunale do të jenë në celularin tuaj përmes aplikacionit Tetova App, me rregullën 48 orëshe, çdo ankesë e qytetarëve për ndryshim, gropa apo ndotje do të marrë zgjidhje ose përgjigje brenda 2 ditëve. Do të kemi trafik inteligjent, asistent digital të komunës dhe transparencë totale. Çdo projekt dhe shpenzim do të publikohet në kohë reale. Të dashur qytetar, vizioni jonë është i qartë. Tetova e së ardhmes është qyteti i zhvillimit të qëndrueshëm, mundësive dhe dinjitetit. Një qytet ku çdo vendim merret për qytetarët dhe ku çdo qindark shpenzohet në shërbimin e tyre. Ky është zotimi ynë dhe së bashku me 19 tetor do ta bëjmë realitet. Faleminderit.